Po vazhdojmë në tej programin e mëngjesit, tash më jemi në pjesën e dytë të këti e visioni. Mirë mëngjes për juni që jeni zgju pakës më vonë, e pra ta që na kam për prej fillimit, falimderit shumë, vazhdojnë edhe më tejtë nga për cilëni, do të kemi bashkë dheri në orën nëndë, me mua është edhe Besim Mug Zmajli, e patë duke prezentu në pjesën e parë, e tash do të keni mundësi të sheni edhe në rolin e intervistusit, me ka zgjetën një si. Ne se kemë ardhë për besimin, veç në shtonë. Po, anë si e Okej, besimi pas kemë ardhë pa letra... Ska problem. ...kanë me oh. uh, bo muhabet në fakt në këto momente, kështu që ju shkoftë mirë juve në po presim <laughs> me po, si po deli intervista. <laughs> Okej, okay. që shje mas pare? Po, më i kështë ti që shje. A mujte me i përcjellë uh, që një tasë kanë brama, jo? Po, realisht, këmë nejtë i të rritikurë i këmë shyrë ke një atmosferë interesante, po e veçante ati ke që nuk patë moderator këtë vitë. Dhe më bani përshqypje përse ka ndodhe. Dhe më thonë në shumë e vënes, kur aso s'kar s'ka moderator, unë e sot moderaj <laughs> ja, një. Përsh. Ja, po <laughs> gandol, zi, që shka ka ndodhe, zë që s'ka pas atje moderator, moderator i ka në Kosovë. <laughs> Atëherë kështu, më thonë, ti sigurisht kini nostalgji në shta për ambjente të televizionin një stene, përshka që në shta tua, Kështë të para, nëse mëseba serioze që të klasë për nëjë, kështë të gjithë <laughs> u mishë. Ndërshka për punëve tuat para, ka qenë edhe serialit si mera, që kini punu për disa vite këtu diku në studio këtu afer, dika është. Kështë do aki far për punët e para tuat, përshka që kërë i një farë distance e kohore, do këtë gjithë si është një farë malja, apo një far nostalgije që menënë. Para se me fillu ma atë nostalgji, unë falendroj që më ke përgjedh mu më pasë më safirë Falinderej dhe për një me është lezet me konë në balti, se e <laughs> kemi një të kalu me kuza të gjallë, për nejë <vanesit kazajadre>. zë të kalë <laughs> zë e nostalgji e madhe, pra unë është një kohë që e kemi përfundu projekt, që e kemi pas një basë, bashkëponimi shkilqyshëm ka qenë me televizionin, njështë një, një punë shumë e mirë, si që kanë qenë fillimit e mija, edhe kërërë dhe këtu në fillim, pa vetë dje e zuna vetën të këshyrë ka që ka ndryshu, me një malë të pa këto pëntorët për në endan, apo njërë që përnojnë Ti të... Ti që ka ndryshu për asaj e kohë? Pa, me të thonë drejtën, kila nuk o më shtu. <laughs> pa, ndryshon njëri në gjithë moment, në gjithë dhe ditë që vjenë, bon me reflektu kërshi dukurive që ndodhin. Sigurisht që kom ndryshon. E unë kam pështipin në agron që, do më thonë, vitët e fundit, si do e fundit, Në me thonë, nështë ta jo që më, kështu më ke kemojt me informacion vazhdimisht se çka i tu bo, po dhe në raportët edhe me çka ndodhë prafosisht të në Kosovë, ndukët që këtë pasë këgja shumë angazhime edhe në film dhe në teatrë. A po mundesh me përcaktu cila ma shumë për të pëlqena, apo kështu po gjindesh në situata, këpyti e këgja klishet, ama shumë teatre apo filmi, po të ashti në rëthona tila në abim për e klisheve, kështu që... Qe... Po së kemi qare para për e klisheve, <laughs> do shte për dhe ashtë të <laughs> dhe unë e Realisht, unë i du dy, atë po problemi është që... Se di, është, nështë është, me ndoj që është ko filmi. Ko filmi? Ko filmi. Ko filmi për shumë arsye. Po më smehimi e laboru këto, teatri për mu është i mirë, edhe unë i du teatrin, atërin, e se kur në thënë të <laughs> të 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 Po e du atrin se dy shfaq që në veti pëlqemi, po. Shkak se në qofë gjatë rukëtimit profesional, po më ndoj, nga rko është me na i virus aty këtu anësh, të atri din me të pastru, po, shkak se ki kohë me punu, me punu mirë dhe me mendu sakt ato që këtë banë. Dërsa për tjerat, ja e përkët, apo jep drejtën filmit, se filmi i përbalan gjitha, po mendoj, E, e elaborohet edhe që të të tërka është maj letë, maj menagjushëm, po së që është maj kushtushëm, të edhin mirë, të. Pra, mendoj që është ku filmi. Teatri ju ka rezistu gjithmonë gjitha korave, po, se di, ka herë më bërë bon me mendu ma shumë filmi. Kërë në fundit i kom patë po, disa fotografi që janë bërë publike për më në gjatë punës të tane, faktikisht nuk e di, nuk kam shumë informacione të kush që a ke lujtëve që di që ke pasë disa angazhime për më në fundit. A më nëshë më në kalëzu për cilat projekte i bëhë fjallat? Po më në e di që t im të akun të ke qenë të punu në të Arturi. Më pa, doku, Artur Grurishti. Para Arturit ke punu në të Arditi. Pa. Në më thonë, bëhë fjallë për dy filmat gjatë. Arditi sa digu, pa. Edhe qësh, po më intereson një mendimi ujti kështu dalimi i punës në kinematografi në Shqipëni edhe në Kosova. Ka në i dalim esencial, apo është prafërsisht e njëta atmosfere, e njëta mënyre punës? Realisht, prafërsisht aty janë, dikonë. Do më thonë, asë aty asë këtu mirë nuk është shumë, a? Pa, <laughs> për din t'i ma mirë thonë, në këtë drejtë jemë, po hajtë për po, më pjytë mu. Ta shtë i, realisht, është mirë me pasë po provoja jashtë vendit, sepse shëfrymë atjera, kultura atjera. Po, me Shqipnin nuk është që na dalojmë shumë, këtë drejtë jemë. Jënë dalimit voglja, me gjese është një kulturë pak më ndryshë, po jënë dalimit voglja. Lëra reshtë, unë jam një mirë si, si të arditi edhe, edhe pashtu po edhe të arturit. Arditi e ka përfundu filmin, për mdu këtë filmi është ma veç është në treg, ndërsa i Arturit është në proces montajës sa di ju, nësa jo me i, i njëftu më këtë rritim. Po e veç ka ndodhë me filmin e fundit që kesh, një kësisht sa isha në film, në gjirim, a i u përsa me gjiru në gjesë dhe në brami, edhe ditën e kisha pak mundim për shkak së përna isha dhe ishim në kruj. Unë e dua po, po të kruj shumë, po por rishja ndo mërzit që pak. Shme natë më Zot dhe... kollaj kruja, Pobre, se në e po po, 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 nuk mu isha me përbalu atë kohën këtë që i kisha ditën në kruj. Aty punova me e, profesorin dhe Enver Petrovcin, një shpaqe trollet të Balkanit, ku kalum shumë mirë me të tonë, ka pasë disa reprizë dhe këtu në Kosovë, e kom po, pasë dhe po, po, po në Gjilan. Në Gjilan ka qenë, po dhe i kemë me tonë... Po, është përbly, më duket në Gjilan. Po, është përbly... Edhe ja, i kone e funit keni qenë, qenë në Kroatësime, po, kështë pasë po, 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 dhe në Majzi, unë Po, më nej, qysh është interesant kur produktet tona i, i pëshfaqim me një hapsin tjetër, jo shqiptare, para se gjithasht, sidomos me qenë dhe dikur më largë, është shumë interesant mi mor ato uh, mendimet e tyre për, për punën tonë, për shkak që me qenë na namë brenda një kutis po më në kërëriojmë, e kem pak fështirë edhe me vlerësu punën tonë, ose punën e kolegët, përshka që jemi më, më, no, për no, më në një farë boksit, se filloha me intervistu vetëm, po më duke. Në shumë mirë. Po më intereson, që kanë që mendimet e, e, për shumë në kratësi për shfashin? Kështë mendimet e përgjithshme? Unë pa të rastin me në bisedu me dritorin e teatrit Vidra, atje që ishim, Aje, uh, unë nda shumë i knaqën me punën edhe hajtëve thamë me që më thaj, me madha këtë upionë, thaj, kisha da shumë të pa në film, po që i pëlqe i shfaqja, thaj, kisha da shumë të <laughs> pa, thaj, kisha da pa, thaj, kisha da shumë po i boni shumë përshtypje e shfaqja atina, i boni përshtypje fryma si qasëm në punëve, po edhe atat njëtin problem me teatrin, do më thonë edhe ajma shpjegoj që teatri e ti pak ka probleme në këtë rritim. E kam një pyjtje rridhe me teatrin, përshkak që me disa kolekt mi, gjë shumë e kena diskutu ku në fundit, a me ndonë që teatrët në Kosovë duhet kënë um, ensemble rezident më në tyne? Përshka këse me që unë përshë një farë problemit sa do të që fillemisht nuk përdukët shumë i malë, me ndoj që i komisjeni në të më në kogja problem serios, përshka këse pavarësish pasionit ty dëshirës, në teatrë tona kemi të angazhun në shaktorë prej matë mirëve, mi po më mduke si ku po amortizohen përshka këta soj e, një falloj e rahatist, punës, të rogës, po prejtojnë ka një me lujtë mes, po ma kryojnë muat për shtypje të t'jem gabim, në shtë ashtë qështë e që do të me diskutu pak ma gjatë, po prejtojnë me lujtë role, po zgjedhin, do më thonë, qaj punës, më një farforme e kam edhe konkurencen, pa ka shumë, përshkak që aktorët, po flasë eksperiencët e mija që i kam teatrë komtarë, teatrë të Ferizajt, që vëdi Pe e Gjakov, që e rehatia e punës, për më doke që pak i ka dëmtu e, edhe teatrin edhe veçanërështë aktorët. A du të a dhëtë Shumë me pasë pytja... dilemë dileme madhe në këtë rritim. Pse dilemë dileme madhe? Shumë që dhe me më ligjin më aktual në cilin po punot, po për parashiet që teatrët me pas një ensambel, do me thonë prej 20 vetave, parafërsisht, kështu që nuk e di nëse kjo punë në shta ko me qenë ko gjatë temi diskutushme në tarmen, përshka që në shohë një, një problem kështu progresiv, dhe më në tarmen që në shta është një problem për momentin i pa dukshëm, i po që vitëv tarshme ko me qenë një problem ko gjatë serios, edhe i diskutushme, nuk e di nëse du të me pasë ose jo, kështu që për po momenti në rësën që më në në teja, du të me pasë teatrët ansambel rezident, apo du të me pasë projekte shumë mira ku aktuartin në shtrohen audicionove dhe fitojnë rolet e tyre. Dhe është një kamit dhe dhe ndryshme në përbot, gjithë të cilë i prej neve Po, unë përdu me dhonë një vej, Dhe të emën sinqert. sinqertë. Unë e kom mëndu në këtë drejtim, sepse e kom pa që shpesht aktorve ju mytë të ambicja kër e kryojnë atë rehatin, shpesht din më këty në mekanik, që në kuptonë kjo në mekanik, i afrohen 3-4 role mrena një sezonit, i mbytë të aja ambicja, edhe fillan veç me, me kalun prodhëm të arej, si kur bukë që prodhohen. Po, Për du me dhonë sinqerët në këtë rritim, unë vetë e këmë pyjtë vetën, qka nëse unë isha pjesën ansambli. uh, ansambli. e ansamblit? Pjesën e ansamblit. E tha shpare shumë sinqerisht, unë nuk isha dashë me lujtë ma shumë se dy rolen vetë. Pa. Sepse është pështirë ti me dhonë ma, ma tepër në këtë rritim. Dashë të pa dashë, kryohet ajo rehatia, unë e marë një rogë, s'ka në bojto, ose ka ose i mytët ajo ambicia për me bo, për me prurësin të atërë. Uh, për çka kësaj që është i sigurum apo i garantum në aty, aty që ka me konë aty. Në është ta, unë e kom dilem, në është ta i shkanë mirë mu kryu kjo konkurenca. Mu mes audicionë. Për mes audicionë. Ba, për qosht, mes audicionë. Qosht, dhe... Për mes audicionë. Për mes audicionë. Për mes Nëse kemi referensë... E... Po, po, po. Në shumë të bëndë bësë Në shumë i... Vëndët paka shumë rrëth nesh, kanë këtë principin e krimit të ansambleve rezidente. Mi po ne nuk jemi i sigur, nuk e di, në shta është një e momentit, po në po më duko që funksionat. përveç okay, përveskëtoj, kësha pasë që me folja për diska tjetër, me që përmenë në fillim cimerat. Ta shë fund mi jetë të punu me një serial tjetër, A. Dhe më thonë që i këthy mas një kohë e ko gjithë gjatë një serial, nuk i di, a ka pas serial tjetër në dërmjet cimera dhe këtit fundit? Një projekt që ma i gjatë? Jo, nuk ka pas ma i gjatë. Ok, atëherë për flasim për projektin cilin po e realizoni, dhe thonë një njëri një një për aktorve e, me Teuta Krasnicin, a. edhe ku shkru në dhe edhe bënë regjin kolegu ju në cilin e përshëndesim. Gjitha. Dhe më thonë njëri një një për kolegve me cilin kemë bashkëpunu shumë dhe vazhdojmë bashkëpunoj, Milirian Himaj. E, kom pas rasti me pa po epizoda, sigurisht edhe jam i njoftu në shumije me projektin, që me nëjë që është një pruri, ka gjatë solidja dhe ndryshe prej, prej tjerave. Qështë është kjo eksperienca jote pas sëj kohë? Tu pas parasysh që ajë serial ka dikon nëse zga bëj rrath 30 aktorë që janë brenda serialit. Realisht është grupe madhe, provoj interesante, provoj interesante, po unë kom komoditet kur punaj me il Ilirionin edhe me ty. Andut që... me thonë, të sëmë që me bërë dhe thonë. Përshka këse kemi punu bashkë shumë, edhe kur punan me, me, me regjisorë që i nje, është e letë, sepse të kryohet një besim, ty në to, anasijel të sa jë ndodhë, edhe është e letë më deri të, të një pruri, ma konkretisht. Atim... Përshka që si te u të kam ri me, me angazhimin e saj, sigurisht, po edhe me kërkesat edhe punën e Lirionit që me angazhur një numër shumë shumë të matë të aktorve, do më thonë të përfshi prej e, e, generatës juve, generatës Generatët matë vjetër, reja, e sidomos do generatën e re që ka qenë munges në shtarën në televizionet tonë. <gjë> mendoj që ajo rrisia ma ma dhe më më thonë, që kanë bolën këtë rritim pa, të uta dhe i Lirioni. Edhe mendoj që kemi pas në vojë për serial t'ilë, sepse seriali kemi i në formatit që fare kemi pas, ajo është e shosi prurje në këtë rritim, Po e e asaj është që nuk vrejt ajo ekip, jo tha 30 dikun, po ka ma shumë. Jo mi vindu po, që ka ma shumë. Po kur nuk e vrejt? Me po shemna, si do mos mbro, mu dok një numër shumë i madhë. Shumë i madhë është. Po, si do mos i kësoj gjenatës 3. Po, një shumë bërë bërë në që po, aty kur shkojnë po, gjirime, o, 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 o Por, realisht, një, sigurisht të vlin me, me përgzu shumë i Lirionin, përshka kështë në këtë rrasë, si do mos si ta Lirionin, është që është i profesioni, dhe me thonë, jo se, jo, dikush tjetër e ka punë më të letë se ajë, mi e po konsideroj që me shkru uh, për 40 vetë, ku se cili no, për ty në fletë, se cili për ty në ka një linë caktune të zhvillimit të ati karakteri, përshka kështë natyra serialit është e tilë, që epizodi e me epizod, në gjarëja vazhdo kontinuitet, dhe me thonë, që nuk është e letë, që nuk është e letë, si dhe mos në e që... Uh, po, po, si gërështë. Mi po ka bu një gjetë interesant, i Lirjani që me sa kom pa unë, që aktorët, si dhe mos të atritë, kanë emrat e tyre të vërtet në serial, në është adhe ma letë me orientu, dhe me një po, personalisht që me... Sigurisht. Po, unë e përkëzaj për, për punën që ka bu, po, i përmente dhe ju i thatë mirë shumë ato që realisht veçemnat me më, më thonë përmendja, unë e kom pështirë në këtë rritim, edhe pse i kanë në emrat e tyre, unë i kësha ka të rru. Po e lemo me zhvillu gjithë të cilin personash. Gjithë të cilin personash, sa kom rrimi i pa, unë më ramë ka shku pjesa e tret, e ka një zhvillim në vetin, një linë në vetën. Pra, kjo është, mendoj që Ilirioni ka po një punë shumë mirë, si me skenarin, ashtu edhe me regjinë, bevanë. Pra, ka punë një pun e letë për shkonin në një frym tjetër për dalim prej serialeve tjera. Unë jemi bindë që ka e, seriali veç o shtri, apo e ka kriju, ashtë shpet ka deportu, sa që jam habit të donën në këtë rritim. Unë s'kom prit ka shpet me shku. Pra i përgjëzaj gjithë ata që kanë bëhat punë, unë njëna komodë mrena aty edhe për e gomë lezet me këta atëri. Po është mbronë këgje komadu nishen uh, serial. <laughs> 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 koma, pa, nis, unë tash, Unë gomë njësë pa e komadu. Po me me i, unë që një shumë personalisht, për kam shumë vështirë me i po produktet tua, se këgje ti një ato tips and tricks mënyra që shindë dërta gjonat, edhe më doko që edhe me lujtë këmë di që farë tragedie, ti keme mbo me keshë, se e di momentit zaktune që ka dhe pse keme nduos me ashtu, kështu, kështu <laughs> ka me vështirë me të po. Planet kjo pytja klishe e fundit intervistave, prafës është e fundit nësë është. E, e, par e para fundit. Se në një fundit keni arru, kush është maj mirë, kush... E po, ato, po, sigurisht. E kam një pytja interesant të, të fund, <laughs> për cilë ndush me vendosë këtë. Duma, një pe pyqës pythi. fundit, varët kitë bashkëpunimi jo një jashë. Pytja është para fundit. Në më thonë është pytja rrëth planeve për këtë vitë, apëse në azdi pëse ndojnë kështu 2019, se gjemoni kemë do projektin kontinuitet që s'kanë rënsi janë është 2018-2019 janë në levizje. Ashtë që e Por po. nuk e dio një farë orientimi kështu në kohë, orientomi kështu brenda vitit, a ki di shka pun e cila e din sakt kur edhe kur fillan me, me punu, apo jemi kështu në klaudë që shemë nga vazhdimishë si në mjegull, pak si gati të fillu, si të menu me anis, po alo s'po dihet, sikur. Ha, e thë shumë mirë, të <laughs> të pritë a fillu, kjo nuk vjen nuk vjen vjen natyrshëm kjo që vetu sepse kështu funksionon vendi jonë fatkesisht edhe kështu sigurisht bardhët edhe të komuniteti jonë pra unë jam pritit të disa projekteve ku së dhjetë që ka ka me ndodhë në këtë rejtim planifikoj punu një dy tri puna ta shpejt po të shohim që ka po ndodhë vesh dy tri puna po, po ti që ki me po unë i kom prezentu ide e mija ma herët Apo? Kështu që nështë ta përshikus janë të nga përsil, mi au ja përsritë të njerë, nuk për e dija. A jam unë atë i dikon? <laughs> e kështu pytja e fundit, për ty është, kushë e regjësori ma e mirë Kosovar për ty? Kujdes në përgjigje, më konë shumë i kujdes. Kushë aktori më e mirë? Aktori e te, nuk ka diskutim. A të përshë për pytja për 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 e regjësori ma e mirë. <laughs> Nisë më një ashtë saj, po... Së pa e thonë për shkak të audiencës. Serios, bërë. O shumë këna të si, edhe pse jam përpjek më qenë një intervjist jo ka që seriose, mi gjitha to morë një farë dimenzioni kështu ka që nuk e, e di pse, është ta pas në pas nevoj me forë seriosisht, se në nësë në një një të forë seriosisht kërë. Kërshi zanatit jemi ndishëm. Pa në dire që ishe sot jo me neve, mu ka njësë më pëlqykje puna e moderatorit, edhe do të përpichem që për mes emisionit bëjë thirje për nejë ofert serios dhe televizioneve, brana televizionit një stëni ta vazhdoj këtë punë, për shkak që punëve tjera nuk jam e sigur që ditë mi bëna herë. Ajo, atër besë, po të flasë së rëzirë, të përmëndirit që këtë duë dhe pjesë e këti e visionit për mes të po unë bëjthiri e ty konkretisht, që ti mi u rapë unë vetua, sidomos në filmin edhe ta, sidomos në film edhe në teatrë sepse e ki të dëshmu me këta. Në tonë, unë e tjetë, në unë e tjetë e lëtë të الت... bald, po, po, po po më bëllë, po pjesë më gënë edhe unë. Pa shumë e rëndësishë me në nësi okay. mi gëjmë. Mirë, këto livdu një një tjetëri nuk nësë. A, ja, të është në <laughs> projekte. Pa i balojnë, gëjmë <laughs> di saj, sa e kemi livdu sa ishtë dashë. <laughs> pa hajde. <laughs> Ede, pak shako, po boj. E di uh, si janë i mistë mirë dhe për një maj u shkonë mua bete, e keni bashkëpunime shumë uh, fridëdhënëse. <laughs> uh, kështu që uh, edhe unë falenderoj agron, që ishe me neve në këtë mëngjes, edhe me besimin. E po du me thonë, Me të thon, kalëzut drejtë, u jepsha shumë po më mshthiri shumë siklet fillim thakë, ku bradin zor po bëhet se vone jem lame foljes ka da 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 stur son si mbi pa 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 s'naulet djet ket nisi me ja jas s'naulet djet nuk ka problem me vajzë e lumir në kot kit temporit e ka edhe në sken edhe në film pa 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 s'naulet por më një rast që në dinamikës që vepërmend Agroni Kërune të bosh faqje, dhe me thonë i përqa këtu orët, a diçka he? Në këtë përqa të heqë, po vetë, a diçka he? Dhe filla isha me full të mekë, disa të thënë jo, he, dhe bëhet shumë këtë. I më të mirë me konë.